Kemi këto grupime dhe këta njërës të cilë të refuzojnë që të vaksinojnë më së shumë në krej qytet dhe në durës, për faktin që alarmi është ngritur ose rastet kanë qenë pikërisht nga durësi dhe tirana? Jo, absolutisht. Sigurisht që grupet që janë që refuzojnë, së postojnë datën e vaksinimit, kemi të shpëndar në gjithë Shqiprinë, në mm -hmm. gjithë teritorë. Dhe kur themi që janë të shpëndar, ato nuk është se zotërojnë shumicën e populatës. Se kuptohet, në dosë të parë... Kur themi Por e ma rizikojnë të... një shumicë populatë. Absolutisht. Sepse kemi në në të vërtet në këto raste njërës të cilët i janë të vaksinuar dhe janë infektuar? Atërë nga grupi e, i rasteve pozitive që aktualisht në kemi jetuar që nga data 9 mm -hmm. janarë, sepse e epidemiologjik i frusit mm -hmm. për shumë karakteristik sepse transmitohet shumë thjesht dhe shumë shpejt mm -hmm. dhe ndërkohë kontaktet janë të shumë të dhe duhet hetohet në vazhdimësi. Pra ndaj, pra, në qofë se unë jam smur me frus, mm -hmm. ose kam shfaqur klinikën, pa. duhet të monitorohen të gjithë kontaktet e mija gjatë periudhës 7 dheri në 14 ditë që Qart. ne të deklarojmë ose të prononsojmë në lidhje me një klaster apo me një shpërthim në Tiran, në Durës. Infektimi apo... është respirator? është në përmjet të shtitjet kolitjes, pra okay. respirator, po të shtita kolitja dhe gjdo si përfaqe e kontaminuar dhe në përmjet së përkleve të shtimë së okay. Dhe kesh vetën për dhe... fëmijet, apo jo, doktoresh, apo mund të këtë dhe të rritur të cilët mund të infektohen, nëse nuk janë vaksinuar më për pare, ka pasur asit të tila? Jo, aktualisht me nuk kemi, mm -hmm. po sigurisht që mund të preken dhe të rritur. të rriturit. Si, si dhe mos, mosha nën 5 vjetë që mbi 20, janë grupe të riskut të cilë nëse nuk janë vaksinuar, mm -hmm. grupe target ku kemi dhe komplikacionet të frutit.